Gati një vit e gjysmë pas tërmetit të 1 qershori të vitit 2019, ende nuk janë dhënë kompensime për banorët e dëmtuar në qarkun e Korçës. Në fshatin Floqë, që është edhe zona më e dëmtuar nga tërmeti, banorët ndjehen të pashtpresë e të mashtruar. Sipas kryetarit të fshatit Algjerim Hasankolli, vetëm në Floqë janë gati 40 familje të cilët presin të dëshpërblehen nga shteti për dëmet e pësuara, por një gjë e tillë ende nuk ka ndodhur. Ai madje bën të ditur se disa prej familjeve janë munduar të kryejnë riparime të pjesshme të banesave me të ardhurat e veta, ndërsa janë ende të rrezikuar pasi në mungesë të kompensimeve nga shteti nuk kanë mundur të kryejnë punimet e duhura në muret apo tavanat e çar. Problemet as më së shumë akoma. Bile ka familje me që janë pleq, ja, i kanë me kërçela i kanë zënë atje çar. Morën ja dy djema këtu dhe i zonë. Domethënë zonë vija zonë mbi ta, se s'ka ju bin të dherë nga tavanat. Edhe një dy familje këtu, Xhevata Sankolli dhe Sejamita Sankolli, ato i ben vetë me belekat e tyre, kanë bërë asishtë blinë që i kishë me të rruar nga tërë. Kesh për këtu, përse më përdovesh qikosh akoma, jo është, përvërsi se kanë zirë me dem të lejtë atë, pa jo është e pare, është pje parë që duke të atjerë, i duan arkipi. Të me dhe nga ti 30 sa banorë, si që kanë qenë që atërë, asishtë e zhvëllurë. Mi bërë një dyherë, ande, jo të s'na këthej përgjigje nga Tirana, jo, këshu, këto përgjigje nga këta vetë. Mos kemi gjerë në dorë në bile, unë aty jemi në pjekë, aktila janë dy pleqët e vjetër këtoj, Valter Hasankolli. Një qesë këme kërkele, o blenë, dhe janë pleqët, asë i bajnë do të pare, morë një aty djema këto, bajnë një zonë ato të plasëve. Ja, dhe kjo zonja veti i bajnë këta në Mirjana Hasankolli. Pa për litonë të marinë masë, atër, dhe duhet të regullojnë, atë në këtejnë përgjigje që të pa presin njërzia për jashtë. Për jashtë, ata brenda janë, i kanë tërë tavanet e qoshet e rëzuala, tavanet e qara. Po brenda janë, pa dhe vesh qikosh ashtë atje, banesin atje, të çuditën, ja koma. Këtu në rritë akipe dhe qitë banesat e tjera. Burime nga prefektura e Korçës bëjnë të ditur se të gjitha dosjet e kompensimeve janë në Tiranë në pritje për çeljen e fondeve për shtetarët. Një gjë e tillë duket se vijnë të pengohet nga dëmet e tërmetit të 26 nëntorit në Durrës dhe pandemia e koronavirusit, të cilët kanë kërkuar shumë të mëdha parash për të përballuar. Në të gjithë qarkun e Korçës janë 553 familje të cilat janë dëmtuar nga tërmeti 1 qershori të vitit të kaluar dhe presin të marrin kompensim në vlerë monetare për dëmet e pësuara.